Kreu i prokurorisë së posaçme Altin Dumani bëri të ditur se ka nisur puna për një sër çështjesh penale ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve të shkarkuar nga Vettingu. Dumani pohoi se s'pak ndjek me vëmendje punën e organeve të Vettingut, nga vendimet e të cilave merr indicie për hetime. Ne nuk kemi qenë të verbër apo të shurdhër në raport me vendimet e organeve të Vettingut, edhe për rastet kur ne nuk bëhemi kompetent për shkak të subjektit, por për shkak të veprës. Ne kemi regjistruar procedime penale me iniciativën tonë për veprën penale të korrupsionit, pasi gjyqtarëve, prokurorëve dhe funksionarëve të tjerë të drejtësisë, nenin 319 të kodit penal, duke marrë shkak apo duke shna shërbyer si indicie vetëm për mbajtja e vendimit të organeve të Vettingut. Janë çështje që i kemi në hetim dhe realisht ne jemi të kujdesshëm dhe përpiqemi që personat të caktuar në institucionin e prokurorisë së posaçme bëjnë një filtrim të vendimeve të organeve të Vettingut me qëllim që në rast se në prima facie, në pamje të parë nga vetë përmbajtja e vendimit krijon indicie se mund të jemi para veprës penale të korrupsionit, pavarësisht se subjekti është gjyqtari, gjykatës shkallës parë apo gjykatës apelit, ne kemi regjistruar procedime penale për veprën penale të korrupsionit pasi gjyqtarëve, prokurorëve dhe funksionarëve të drejtësisë. Institucioni i drejtuar nga Altin Dumani ka marrë në ndjekje penale gjyqtar të gjykatës kushtetuese, gjykatës së lartë, gjyqtar të apelit dhe oficer të policisë gjyqësore. Por Dumani thotë se shqetësimi më i madh janë gjyqtarët e prokurorët që janë aktualisht në sistem, pasi ka premisa që të kryejnë akte korruptive. Shqetësimi më i madh në vlerësimin e institucionit që unë drejtoj nuk janë në subjektet e shkarkuara për efekt të procesit të rivlerësimit, por janë ata që janë edhe që kanë kaluar këtë proces dhe vazhdojnë të ushtrojnë funksionet e gjyqtarëve dhe prokurorëve në shkallë parë apo në apel kudo që janë. Dhe fokusi i ynë është edhe kjo pjesë e prokurorëve dhe gjyqtarëve. Dhe ky është shqetësimi më i madh sepse aktualisht ata janë në sistem dhe ka premisa që mund të kryen akte korruptive. Është detyra jonë si institucion patjetër që në çdo rast të ushtrojmë ndjekjen penale. Kreu i SPAK ftoi shoqërinë civile që në analizat e saj të jetë bashkëpunuese me SPAK. Këto deklarata u bën gjatë një takimi të organizuar nga Komiteti i Helsinkit.